Edhe sytë i lanë me raki baca. Shkëtove edhe sytë. E ti po, edhe sytë, që këto, që sytë, për s'ta shumë mirë unë. Sa është e mirë rakia për ty? A së rri pa ta, së rri pa ta. A që 15 vjetë s'di shka barë dhe se në askush. E mrri që të vjetë pa rakia? I, kësha, i kanë mrri, po janë në shtrat, me sy, me knena, mu që s'u në ban kurkush. Këtyre tash të vështirë për të ri, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Këtyre që tash, që. Po më bëta më se se, se pi, më pa e vetja ku je. Përshëndetje miqtë e mi të mediumit shqiptar që kejt nga ana Adeja. Sot kom ardhë në fshatin Domnjan, komunës së Gjakovës, tek 96 vjeçari i cili vozit dy vetura e një traktor. Bile bile ja kanë vazhdu lejen edhe për një vit. Po mbi të gjitha, rakia për të është shumë e rëndësishme. E për më shumë detaje me ndëgju se çka po na thot, hajdeni me neve. Baca je lodh, qysh je? Jo, sukur vera jam. Ha. S'jam lodh, hiç sukur sukur të isha 30 vjeç. Qashtu po nihesh, a? Si me konë 30 vjet. E, e, e një veten, me komt mia, me pa po, me një po, me tanat mirat. E pse kaq i fort? Ku është sekreti, bac? E, sekreti ashtu. Donin e kam lënë që 40 vjet. E, te duhani po thu që është, a? E, po, po, këtë duhani. Që 40 vjet duhani, këta tjerë tash, Unë kur më tha, po të këqyri më tha, po me bo diçka. Tha ani. Tha zotni, ti diçka, tha po këqyri, më tha, sa qyre ti. Unë e qëto, mos ta këtolla, thash po t'isha. Ati, edhe shto pulla. Po. Dhe sonë zotën, shtonë të. E, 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 ati ja thash. Edhe qëto apo, kur të bënë sot një muj pritim të këto, më konë gjallë me shpirt, pa ta dhonë tha lejen se ljonë. Edhe, edhe shto tha i pava, tha shto, po shto i pava. Edhe lejen e kerret, pi vozit dy kerre i paske plus traktorin, a? Ha? Dy kerre dhe traktorin. Po, po. Pi vozit. Po i voziti. E, tash, e, Halal të koftë. Po halal, po. Edhe një vjet, kipi i grabës, se e kuj lejen e kerrit, të komandanti. Komandanti. Qështu pasha sot. Hiç, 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 mos kërë lejen e kerrit, hiç. Edhe një vjet e kemi gra, thash faleminderit, faleminderit, faleminderit. E, bac ti, vet jeton, a? Ha? A jeton vet? Ku? Në shpe, qëto a jeton vet? A po pse, jam vetën. Po, vet. Ani? Edhe i fort. Shumë këtë, mu tut, nuk bën qetë. A ka të fort, si te? E vallahi, nuk e ka, ka kanë dalë, po janë do më të vjetër, po i kanë kapë. E kanë kapë për kesh, i kanë lu, kur i fjalë se kanë thonë. Që qëto e kena edhe një gotë, qa këta? A uja qa? A raki? Raki, më është. Raki? Po, sho, hëtë qoftë zotë e mirë, sho, sho, se raki. Ja, ja, s'pe qenë, e bac që... Ti e pena, po? Po, po, t'jipte, hajde pra mirë se erdhe harboshi. Ja, bac që ti se... Që, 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 edhe sytë i lanë me raki, bac. Shkëtove edhe sytë. E ti po, edhe sytë, që këto, që sytë, për s'ta shumë mirë unë. A, a djegin? Me në të më djeg, ajo. Mu më kishin djeg, valla, bac, mu më djeg. Kjo, kjo e mirë ti. Po, e kam kazanin tem, e pjeki vetë. E tash ti e shtin vesh këto, apo? Me rakit e të blene, unë s'un i laj sëtë. Veç, vetë që e ke maru. Veç, veç e kam maru vetë. Këtyre tash të vështirë për të ri, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Këtyre që tash, që. Po që ta këkë i fort, a? Po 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 si gërë Ka puna veç të duhoni, po edhe rakia. E, po edhe duhoni edhe më ndihmon, rakia tash, se është edhe pak. A të mundë ja? Jo, jo, se shuj. E tash mas kësaj në këta? E qatë edhe në kry kështu, a? Nali, nali, nali. Hajde, nali. Tash e shesë, e shesë. Në vesh, si ta pasha qatë të hesa kam një njerin. Për zotën po. Për gjithmonë, që e këta, këta, këta. S'ka veshti tash tu. A ke pa fëmija të vogël i, i fërkojnë vesht. Po. E se kë raki si shi. Sa është e rëndësishme për ty rakia? Sa është e mirë rakia për ty? A është e mirë? Po për të tëna po mba po mba mirë se me sa kon çera kjo s'kisha s'kisha ardhur ku të pa pa ba bor për dorë edhe. Pa hongër pa pikë po të bën. Si kishe mrri që të vjet pa rakia? Unë e kisha i kanë mrri, po janë në shtrat. ilaçe a përdor a hiç, veç raki? Ha? Ilaçe a përdor? A veç raki? Kur një sen të bëjë në qafë, jo. Se, pa, se 15 vjetë, s'di shka barë, dhe sen asë kështë. Kur a ka dhe konë, asë që kë vakcija sepshin ta. Një ditë, tha hajt. Tjera ditë s'pa kanë nalue. A së rri pa ta, së rri pa ta, thash. E, e dëmshme s'është kurgjë? Po më bëhet dëm se se, se pi më pa e veti a ku je. E hallall të koftë bas, boft mirë, ça me të thonë? Të boft mirë. Që kjo të të bëhet edhe mirë. Po mirë të është me gunje, me këtë me tana. A mujn, a mujn me bo? A ki shok? Shok, a ki, a mujn me bo? Si te qëto? Tjerët, a mujn me bo? Nuk e bojnë. Sa? Nuk e bojnë. Veç ti e bën a? Veç u s'e bajnë. Me sy, me knena, mos që s'e ban kurkush. Kur don bukë s'e ban. Kur me hangër bukë në që në veç vërre, marre, ha. Kur duhe, a në gjithë stonsa, për gjithë stonsa, mas gjithë stonsa, kur, kur ndje buka. As ma ba gruja, as qika, as njeri, le s'un ma ban. S'un ma ban. Bac, faleminderit shumë që bëne muhabet. Ne faleminderit edhe për te, pra. Edhe ti çe pa çeta. Kërkun, ashtë atë, e ka dhe dy vjet pa asi. Aja është, aja një, një, njëzet e gjashtë, tri vjet mas meje. Si e dhetë vjet as të kisha s'un ka shku. S'un ka shku. Aja është me vjetër, po, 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 krash. Me takot. Po takot, s'ka edhe. S'e ka kurrë pikë. Faleminderit shumë bas, që gjete kohë me nda me neve. E na prite mirë në shpi. Jo, jo, ashtë, ashtë. Ka zë, ka zë gjithë kuj. Qa? Si, e, e, e mirë, va, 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 pa i pita sete, pa i ta datë, që datë, që përse? Po, po, po të shë, po të shumë mirë, valla. Pritjen shumë të mirë. Vajde bo. Hallall të koft. Plus vet, i fort boll. Pasha Zotin, që është pra? Faleminderit shumë. Miqtë e mi, kaq kishim për sot, shihemi herave tjera. Edhe sytë i lanë me raki, baba. Sytë edhe sytë. E te po, edhe sytë, që këto, që sytë këtë për shumë mirë unë. Sa është e mirë rakia për ty? A së rri pa ta, së rri pa ta. A se 15 vjetë s'di shka barë, se në asë kështë. E mrri që të vjetë pa rakia? I, i kanë mrri, po janë në shtrat. Me sy, me knena, mos që s'un e ban kurkush. Qyre tash të si për të jo, ho, ho. Oh, ho, ho, a. Qyre që tash, që. Po më bëhet dëm se se, se pi më pa e veti a ku je. Përshëndetje miqtë e mi të mediumit shqiptar që krejt nga ana Deja. Sot kom ardhë në fshatin Domnjan, komunës së Gjakovës, tek 96 vjeçari i cili vozit dy vetura e një traktor.